ਪਸੰਦ ਹੈ ਤੇ ਤਾਂ ਸ਼ਿਕ ਲਗਾ ਦੇ ਤੇ ਦੋ ਕਸਤਰਵੇਤਾ ਤੁਸ਼ੀ ਪਰ ਵੈਰੋਰੇ ਯਾਨੀ ਸੇ ਮੇ ਫਿਲੋਇ ਮੇ ਪ੍ਰੇਟ ਰਿਸ਼ਤੇ ਪਰ ਫੁਰਤੇ ਤ੍ਰਿਤੇ ਤਾਂ ਨਾ ਪਹੁੰਚਾ ਤੇ Ας ιατσίασε με τον Ισπέτ Τζέξ. Ας σούμε μύρ. Δε τον πορτσέφ. Τρεγαδίτη με. Një lukë shëqer, një lukë kryp, ufull të bardhë, edhe ujë. Ja nisim i shtim, kalanos të vogël. Shtime dhe të një spes gjeks, e japin aromën e mirë, gjeksa janë këta shumë të mirë. Ja qesim një lukë, kryp. Dhe një lukë shëker. Ta ne ujë. Ja qesim dy lukë të kafes, gufëll. Edhe ujën ja qesim i ta ne. Qesim. Dhe qesim ujën e rrëgjuar. Përdoj në kapake nërë, e përzim. Taman qeri krypa edhe ufla për zihë. Për tre ditë kjo pohët gati se me ujë të vluar e kemi greqëm. Stravecat në bëfshin mirë.